Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me studion e hapur të televizionit publik të Kosovës. Gjendja e pandemisë në të cilën jemi ka bërë që personat me nevoja të veçanta të përballen edhe më shumë vështirësi. Për të folur për këtë çështje, në studio kemi psikologën Dhurata Azemi, e cila merret me trajtimin e personave me nevoja të veçanta enkas të fëmijëve. Zonja Azemi, faleminderit për kohën. Faleminderit edhe juve për ftesën. Mirëmëngjes. Faleminderit edhe njerë. Ju merreni enkas, si që potencuam në hyrjet e emisionit, me personat me nevoja të veçanta dhe me fëmijët. Çdo të thotë kjo pasi që jemi në gjendjet e pandemisë, si mund të përballohet karantina në familje dhe me fëmijët me nevoja të veçanta? Situatën cilën aktualisht gjendet pra jo vetëm Kosova, po e gjithë bota, është një situatë me të vërtetë shumë e vështirë në aspektin psikologjik. Sidomos për fëmijët që nuk kanë kapacitetin dhe potencialin me përballu, me përpunu informacionet dhe me kuptu situatën në realitet si është. Është një situatë stresuese, pikës pari për prindërit e fëmijëve, sepse ata janë cilët shqetësohen më shumë, shqetësohen përshëndetjen e tyre, përshëndetjen e fëmijëve të tyre. Pastaj ky stres ose ankth ose kjo pasiguri e cila është pra pothuajse në gjithë familjet bartet tek fëmijët si me nevoja të veçanta, po ashtu edhe tek fëmijët me zhvillim tipik. Është shumë e rëndësishme që prind të jenë ata që do ta menaxhojnë jetën familjen e vet, do ta menaxhojnë stresin, ankthin, po ashtu edhe frikën tek fëmijët e vet, duke kthy këtë situatë stresuese në një ambient shtëpiak pozitiv, në një atmosferë pozitive, duke bartë mesazhe pozitiviteti dhe duke ju dhënë fëmijëve vet optimizëm për të ardhmen. Cilat janë sfidat në cilat po kalojnë familjet dhe fëmijët, edhe në kohën kur jemi tani, por edhe në situatën normale që kemi qenë? Kur flasim për fëmijët me nevoja të veçanta dhe familjet që rrisin fëmijë me nevoja të ndryshme ose nevoja specifike, kuptohet që ata në vazhdimsi sfidohen si në edukimin e fëmijëve të tyre duke filluar në shtëpi, pastaj edhe në institucione ku shumicën e herave kanë mbështetje të vogël, pra nuk mbështeten shumë. Fëmijët me nevoja të veçanta kanë nevoja vetë fjala nevojë specifike ose veçantë tregon që ata kanë nevoja më speciale dhe më të domosdoshme dhe duhet gjithsesi një kujdesi i veçantë dhe një përkujdesje e veçantë për ta, duke filluar nga edukimi, duke filluar nga rutinat ditore, duke filluar nga kërkesat e tyre, nga nevojat e tyre e tjerë. Varësisht pra se çfarë nevoje specifike mund të ketë fëmiu, sfidat dhe vështirësitë e prindve pra munden me qenë edhe më të vështira, munden me qenë edhe më të lehta, pra dallojnë prej njëra tjetrës. Cilat janë këshillat që duhet t'i dinë, sidomos familjet me këta fëmijë që përballen? Fëmijët, po, në kohën e izolimit, familjet ose prindërit që rrisin fëmijë që kanë nevoja ndryshme, nëse ata kanë qenë duke u trajtuar para periudhës së izolimit, është shumë e rëndësishme që ta vazhdojnë bashkëpunimin me profesionist edhe të mundohen të realizojnë ato objektiva ose ato qëllime individuale që i kanë pas për fëmijët e tyre, në mënyrë që fëmija mos të shkëputet komplet prej terapisë ose prej edukimit të cilin ka qenë duke e marrë para kohës së izolimit. Pra bashkëpunimi me profesionist, marrja e objektivave ose planit individual me cilin është punuar me fëmijën është shumë e rëndësishme dhe ndihmon jashtëzakonisht shumë në menaxhimin si të kohës, po ashtu edhe të disponimit ose të përgjithshëm të fëmijëve, ose më mirë me thonë të gjendjes psikologjike të fëmijëve. Ne tani shohim edhe disa nga pamjet me cilat ju punoni në qendrën tuaj me këta fëmijë. Si mund të vrehet nga fëmiu në fëmijë, mund të themi përparimi në cilin bëhet hap pas hapi, me çfarë metoda punoni? Secili fëmijë i cili fillimisht do t'i nënshtrohet trajtimet, për atë fëmijë duhet të ndërtohet një plan individual, ku në bazë të atij plani individual, pra ne vlerësojmë anët e forta të fëmijës në mënyrë që në të ardhmen të punojmë dhe të zhvillojmë ato anë të forta të tij, që kur fëmiu të rritet,
të krijojnë një jetë të pavarur deri aty ku na lejojnë potencialet. Në qendër ne punojmë me metodën EBA, metodë e cila tregon shumë sukses të madh në trajtimin e këtyre fëmijëve, zhvillon shkatësi të jetës së përgjithshme, zhvillon gjuhën edhe komunikimin te fëmijët, pra i ndihmon në përgjithësi që fëmijët të bëjnë një jetë të pavarur, them deri aty ku ata e kanë potencialin dhe kapacitetin e tyre. Në 2 prill, siç e dim të gjithë, ka qenë edhe dita botërore e autizmit. Shumica prindve mendojnë që vaksina është një nga shkaktarët, por ende nuk është zbuluar faktori kyç me të cilin mund të identifikohet se çka e shkakton autizmin. Çka mund të themi diçka më shumë rreth autizmit që ka prindër të cilët ende nuk e dinë ose mund të përballen me fëmijët e tyre edhe derisa të trajtohet kjo çështje ose derisa të vihet në pas se a është fëmia e tyre me autizëm apo jo? Autizmi është një shtrëngullim neurobiologjik i cili ndikon tek individi në zonat e ndërveprimit shoqëror dhe të gjuhës dhe komunikimit. Janë bërë disa studime mbi shkaqet e autizmit, por ende shkenca nuk ofron fakte të mjaftueshme se cili mund të jetë shkaktari. Hipoteza mbi vakcinën MRI është vetëm një hipotezë e cila nuk ofron fakte shkencore që na tregon neve që një fëmijë mund të shkaktohet autizmi për shkak që vakcinohet me këtë vakcinë. Ajo vakcinë përmban nivele të larta të merkurit, edhe për këtë arsye studimet kanë treguar që fëmijët që kanë autizëm që janë të diagnostifikuar me autizëm janë gjetë nivele të larta të merkurit, por nuk ka bazë shkencore. Vetëm një teori shkencore është që fëmijët ose personat me autizëm ata kanë predispozita gjenetike për një gjë të tillë. Prandaj edhe mund të themi që gjitha teoritë e tjera janë vetëm hipoteza të pavërtetuara. Si psikologe ju përballeni edhe me prindrit. Çka do të thotë kjo pasi që ne e dim që shteti ofron një shumë solide, mund të themi, ata nuk mund të paguajnë vetë shkollimin e fëmijëve të tyre ose trajtimin, qoftë shëndetësia në Kosovë nuk është edhe aq e përparuar sa i përket kësaj pjese, duhet të trajtohen edhe të diagnostifikohen edhe jashtë vendit. Çdo thotë kjo është një sfidë shtesë? Padyshim që po, përveç sfidave, përveç asaj çështjes madhore që ata e kanë në shtëpi dhe problemit që ata e kanë në shtëpi me fëmijët e tyre, janë edhe shumë faktorë tjerë të cilë ndikojnë për me ja vështirësu fatkeqësisht jetën familjeve dhe fëmijëve me nevoja të veçanta. Siç e përmendet edhe ju, shumë solide, është shumë e pamjaftueshme për nevojat dhe kërkesat që ata fëmijë kanë, duke filluar nga terapia individuale që është e kushtueshme, pastaj vijimi në përkopshte ose në përshkolla ndonjëherë është i pamundur të bëhet vetë dhe pa përkrahjen e ndonjë asistenti shoqërues, kështu që shuma ose ndihma të cilën e marrin familjarët definitivisht është shumë e pamjaftueshme për rritjen edhe edukimin e fëmijëve. Zonja Dhurat, ne do të vazhdojmë të bisedojmë, por tani do të kyqemi përmes Skype-it me Cen Krasniqin, i cili është prind i fëmijët me autizëm. Zotri Cen, nëse po na dëgjon? Zotri Cen, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve. Fillimisht faleminderit që ndohat kohë që të jeni pjesë e studios Hapur. Ju faleminderit edhe juve për ftesën dhe për shqetësimin për këta fëmijë me autizëm. Zotri Cen, ju keni djalin me autizëm, ka qenë edhe pjesë e reportazhit të RTK-s më herët. Ylli ka bërë një përparim të jashtëzakonshëm. Si prindi fëmijës me autizëm, me cilat vështirësi tani në kohën e karantinës po përballeni enkas me fëmijën tuaj, por edhe në qendrën tuaj prindrit të tjerë gjatë bisedave që keni pasur me ta, me çfarë vështirësish në këtë kohë po sfidoheni? Po, sa i përket familjet zakonisht sfidohen me rutinat e fëmijëve me autizëm, të cilët kur nëse ju mësu me dalë me shetit, me shku në veçërbim apo diçka, tash ata është pa përballueshme ato momente kur ata ju mësu me shku, qoftë që në shkollë, qoftë ato që kanë shku, tani nëse nuk mundën me realizu, ajo është sfidë e madhe. Sa i përket qendrës, është mbytyje që ata veç kanë qenë në rrugë të një trajtimi, të një mësimi, dhe tash ajo është ndërprer dhe këta fëmijë nëse nuk mirëmbahen sidokudo të shtëpia në një farë mënyrë, një lloj terapie,
ata mund të pësojnë në regres dhe thjesht nuk duhet prap një energji plotësuese që ata mu kthy në nivelin në të cilin janë. Prandaj e shfrytëzoj momentin me lutë të gjithë prind e fëmijëve me autizëm të jenë më aktiv personalisht tani në terapinë e mirënjohur me ta. Zotri Krasniqi, edhe psikologja Dhurata Azemi Ameti i ceku disa nga specifikat me të cilat po përballen familjet dhe me terapinë e cila nuk duhet ndërprer, duhet të vazhdohet edhe në shtëpi. Sa po keni vështirësi që ta vazhdoni atë terapi në shtëpi në kushtet në cilat jemi? Po faktikisht qendrën tonë prej kësaj jave kemi fillu terapi online apo me xhirime. Normal, java parë si çdo gjë është mjaft sfiduese, mjaft ka probleme, qoftë teknike, qoftë edhe praktike, se te këta dihet që terapia pak a shumë është një terapist profesionalist me një fëmijë në një tavolinë apo në një ambient ku ai merr instruksione. Tani fëmiu është në ambientin e shtëpisë, ku ai ka qef me rujt atë ambient dhe nuk ka qef me shëndru shtëpinë në mësim. Zakonisht rezistojnë, edhe që neve disa herë kemi thonë fëmijët me autizëm janë të lloj-llojshëm, pa sfida të ndryshme, përkundrazi ka fëmijë edhe ashtu e kështu që nuk dalin kur prej shtëpisë. Kështu që te këta që janë mësu është mjaft vështirësi, por nëse prindi angazhohet mund të arrijë një vazhdimsi të terapisë. Cili do të ishte për fund, cili do të ishte mesazhi juaj ose këshilla juaj për prindrit cilët jetojnë në banesa, nuk kanë shtëpi dhe përballen me një fëmijë me autizëm ose qoftë edhe me shërbullime të tjera? Për ata që kanë me terapi, le të bashkëpunojnë me terapist, me kurse online, le të marrin instruksione apo le ta shfrytëzojnë këtë moment me shfletu literaturë, se neve zakonisht mjerësh mujë me thonë prind e fëmijëve me autizëm duke u marrë me punë tjera, ja kemi lënë krejt barën apo shpresat e terapistat profesionalistë, por duhet me qenë shumë të vetishëm, se edhe prindi ka një rol shumë të madh në mësimin e fëmijës, prandaj duhet me shfrytëzu këto momente që me qenë edhe prindi me mësu ma shumë, po edhe fëmija me përfitu aq ma shumë sa që mundet. Zotri Krasniqi, falenderoj për gjitha këto informacione, falenderoj që ishit pjesë e studios Hapur. Ju kisha falenderu, por vetëm edhe një moment, nëse ban? Po, urnani. Kisha njoftu popullatën që në Mbram ka ndru jetën në Rejt Gjakli, bashorti Shpresa Gjaklit, të cilët komunitetit me autizëm i ka dhonë shumë, që ma shumë se një dekadë, kontributet të lloj-llojshme prej sensibilizimit, edhe unë besoj që mos kishte qenë kjo familje. Neve sot në Kosovë nuk kishim qenë këtë nivel të vetijës saj për këtë autizmin. Prandaj edhe herë shfrytëzoj momentin publikisht me falënderu familjen e Re Gjaklit dhe njëkohësisht me të shiru me i shpreh ngushëllime të thella të gjithë komunitetit të autizmit. Faleminderit. Po ashtu dhe ne, zonjës Shpresa Gjakli, shprehim ngushëllime edhe përmes televizionit tonë dhe duke shpresu që ju t'i kaloni sa më lehtë këto ditë të karantinës me fëmijët me autizëm, ju falenderojmë. Faleminderit. Zonja Dhurat, am disa nga sfidat cilat i përmendi edhe zotri Krasniqi. Si psikologe, me përballen me prindrit, cila do të ishte këshilla që prindrit ta kenë parasysh gjithnjë, që ta kenë pak më të lehtë barrën në të cilën ata sfidohen çdo ditë? E përmendi edhe zotri Cena që përveç punës profesionale, përveç aspektit profesional cilin e bartin terapistët ose profesionistët e kësaj fushë, një përgjegjësi shumë e madhe bjen edhe mbi prindërit të cilët përballen me fëmijët e tyre çdo ditë. Mundësia për t'ju ndihmuar familjeve online është një mundësi e mirë, por jo edhe
shumë e kënaqshme, jo edhe ajo që nuk është ajo e cila i përmbush të gjitha nevojat e fëmijës. Fëmijët me autizëm ose fëmijët me nevoja ndryshe specifike, çfarë do qofshin ato, ata kanë edhe shumë nevojë për ndërhyrje në sjellje. Ndërkaq ndërhyrja në sjellje kërkon që në sjellje të intervenohet direkt aty për aty. Kjo edhe përmes mundësisë online është e pamundur pothuajse të bëhet. Prindërit cilët kanë bashkëpunim, thash edhe më herët, me profesionist, ata domosdoshmërisht duhet të marrin këshilla dhe instruksionet e tyre si të sillen në situata të ndryshme dhe si të veprojnë me fëmijët e tyre. Zonja Dhurat, sa është i vëdijshëm familja në përgjithësi, rrethi shoqëror, komuniteti që ti pranoj këta fëmijë pa paragjykime, se kemi parë që deri tani dhe ende vazhdon një stigmatizim. Kohën e fundit, kampanjat vetëdijsuese kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm në vetëdijsimin përgjithësi të popullatës mbi këtë dukuri ose mbi diversitetin. Njerëzit ose fëmijët, më mirë them prej eksperiencës që kam duke i vizituar në shkolla ose institucione të ndryshme, mundohen që t'ju ndihmojnë, t'ju dalin në krah fëmijëve me probleme të ndryshme. Kjo varet edhe sa ata janë të edukuar dhe sa ata dinë mbi këtë çështje. Kjo pra është në dorën e prindërve të tyre, po flas për fëmijët me zhvillim tipik, që t'i mësojnë dhe t'i edukojnë që diversiteti nuk paraqet problem në botë, as në jetë. Njerëzve që ka nevojë duhet t'ju ndihmohet, shokëve ose shoqeve që ka nevoja specifike duhet t'ju ofrohet ndihmë. Në këtë mënyrë ata zhvillojnë edhe humanitetin individual tek fëmijët e tyre, po ashtu edhe ndihmojnë që një fëmijë tjetër ta ketë një jetë më të lehtë dhe të jetë më i pranueshëm në shoqëri. Përgjithsisht ka paragjykime, po muj me thonë që ka shumë më pak se nëse flasim para 10 ose më shumë viteve. Në shkolla, në qendra dhe në përgjithësi, sa është i shfaqur bullizmi? Dhe sa e dëmton kjo, mund të themi, intelektin e fëmijëve? Bullizmi si fenomen është pra i shfaqur pothuajse në të gjitha grup moshat. Është shumë dëmtues në aspektin psikologjik. Viktima në këtë rast pëson shumë presion të madh psikologjik, ndonjëherë edhe fizik, se mvaret në çfarë forme pra shfaqet ai. Në shkollat tona, të them të drejtën, me që nuk edhe jam e kyçur shumë në shkolla në këtë aspekt, nuk mundem me thonë që ka shumë ose nuk ka. Sipas raportimeve të prindërve ndodhen edhe këto, ose sipas asaj pse prind vinë të unë dhe drejtohen me kërku ndihmë, ka pas raste që edhe kanë kërku ndihmë për shkak që fëmiju i tyre ka qenë viktime bullizmit edhe është me një fazë të depresionit ose me një fazë të vështirë të aspektit psikologjik, ku edhe i duhet ndihma profesionale për me te i kalu këtë sfidë. Sa ja rëndon barrën kjo familjeve me këta fëmijë, përveç aspektit në cilin ata merren në trajtimin e fëmijëve të tyre, kur e dim që sipas sulmtimeve dhe sipas praktikës realitetit në cilën ata ndodhen, ka kohë që mund të themi me ditë të tëra fëmijët e tyre nuk flenë mirë, kanë shpërbullime, edhe shtesa e bullizmit, cili do të ishte një mesazh konkret në cilin mund të sqarohej në opinion që është i domshëm. Vetë familjet, të pasurit një fëmijë me nevoja të veçanta është një stres ose një periudhë vështirë psikologjike për fëmijën. Të tjerat shtesë janë edhe më ngarkuese, janë edhe më sfiduese për secilin prind. Prandaj kishte qenë shumë mirë ose kishte qenë shumë e mirë pritur për gjithë prindërit, besoj, që të sensibilizohen edhe fëmijët me zhvillim tipik, ndonjëherë edhe të rriturit, që sa më pak të ketë ngacmime dhe sa më pak të ketë paragjykime kundrejt këtyre personave. Në fakt, vetë ideja të qenurit ndryshe të bën me unë ndi ndryshe edhe ndoshta jo i barabartë me personat e tjerë, kështu që sa më shumë që i ofrojmë dashuri edhe përkrahje, ata të ndihen më të barabartë edhe të përkrahur në shoqëri edhe të mirë pritur. Zonja Azemi, tani do të kyçemi përmes Skype-it me zonjën Sebahate Hajdini Beqiri, e cila është nën me djalin me Down syndrom. Zonja Beqiri, nëse po na dëgjon? Po, shqiponje. Përshëndetje dhe faleminderit shumë që keni gjetur kohë të jeni me ne.
Përshëndetje për juve dhe për gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Faleminderit. Zonja Beqiri, ju jeni një nën e gjallit me Down syndrom. Po ashtu keni qenë edhe sensibilizuese e opinionit dhe shoqërisë që këta fëmijë të pranohen ashtu siç janë, të cilët ofrojnë dashuri pa rezervë. Çdo të thotë kjo për familjet me të cilët përballen me fëmijët me nevoja të veçanta. Në ditët e karantinës në të cilat jemi, sa është vështirë të përballohet një situatë e tillë? Vetë fakti të kesh një fëmijë me sindromën Down apo me aftësitë të tjera të kufizuara në Kosovë, ne në vazhdimsi kemi adresu kërkesat e komunitetit që nuk është fare lehtë, duke pasur parasysh mungesën e shërbimeve dhe mbështetjen e mjaftueshme nga institucionet, mbështetje për të cilën ka nevojë si fëmijët ashtu edhe të rriturit me sindromën Down, ndërsa kjo situatë krijuar nga pandemia Covid19, normal që nuk është një situatë e cila mund të i kalohet lehtë, e sidomos kur familjet kanë edhe fëmijë me aftësi të kufizuar apo të rritur me aftësi të kufizuar, duke pasur parasysh faktin që personat me sindromën Down kanë një imunitet më të ulët se pjesa tjetër e popullatës dhe kanë potencial më të madh që të preken nga virusi Covid19, mirë po fatmirësisht deri më tani, sepse në vazhdimsi brenda shoqatës jemi në kontakt të vazhdueshëm me të gjithë prind, me ata prind që i kemi brenda fëmijë që janë brenda shërbimeve, qoftë fëmijë qoftë edhe të rriturit, gjithashtu kemi edhe grupe të prindërve të cilët nuk marrin shërbime direkt fëmijët e tyre në shoqat. Deri më tani nuk kemi asnjë rast të lajmëruar që ndonjë individ me sindromën Down është i prekur nga virusi Covid19. Mirë po, situata e menaxhimit në shtëpi vazhdon të mbetet sfiduese, jo vetëm për fëmijët apo për personat me sindromën Down, mirë po në përgjithësi edhe për individët tipik, ndryshimi i ritmit të jetës, ta them, normal që nuk mund të përjetohet edhe shumë lehtë, mirë po duke pasur parasysh që kjo është një pandemi tashmë me globale, mbështetje që secili prej neve në rand parë ta mbrojmë familjen tonë me kujdesin, po ashtu edhe shoqërinë. Në studio kemi psikologën Dhurata Azemi Ameti, e cila i dha disa nga specifikat dhe disa nga këshillat me cilët familjet me fëmijët me nevoja të veçanta po përballen, por edhe duhet ta tejkalojnë situatën. Sa ka qenë kjo e rëndësishme edhe për ju, edhe për prindit në shoqatën tuaj, që të kenë një psikolog i cili mund të u alëcojë sadopak situatën me këshilla dhe me punë praktike? Pari dua të përshëndes Dhuratën. Sa i përket mbështetjes të prindve apo në këtë rast të fëmijëve direkt, që nga momenti kur ne kemi anulu shërbimet brenda 4 qendrave tona regionale, do të thotë shërbimet janë anuluar ditë kur është ndërprerë dhe procesi mësimor në gjithë Republikën e Kosovës. Ne në vazhdimsi përmes rrjeteve të ndryshme sociale kemi qenë afër prindërve, ndërsa që nga java e kaluar ne kemi filluar të ofrojmë shërbime online për të gjithë anëtarët që kanë qenë pjesë të shërbimeve brenda shoqatës. Secili fëmijë i cili merr shërbime apo i rritur me sindromën Down brenda qendrave të shoqatës Down Syndrom Kosova ka një plan individual, ai plan i cili hartohet nga profesionistë të fushës në bazë të vlerësimit që i bëhet secillit individ, dhe që nga java e kaluar stafi terapeutik përmes mbështetjes online janë duke munduar të punohen për arritjen e objektivave në kuadër të planit individual të secillit individ brenda shoqatës Down Syndrom Kosova. Normal, kjo punë po është më sfiduese, sepse për shkak të shumë arsyeve të tjera ndodh kemi edhe raste për arsye të ndryshme teknike, nuk mund të filloj seanca në momenti kur është planifikuar, mirë po nga informatat që kam nga stafi im, kjo situatë po menaxhohet shumë më mirë se sa që është menduar. Zonja Sebate, dhe për fond, cila do të ishte kërkesa juaj për institucionet në kohën në të cilën jemi, në kohën e pandemisë, cila do të ishin kërkesat për këta
fëmijë me nevoja të veçanta, e posaçërisht edhe me familjet e tyre, siç i potencuam disa herë sfidat në cilat ata përballen, por edhe pasi që të kalon koha e pandemisë. Unë potencova edhe më herët që personat me sindromën Down mirë, po në përgjithësi personat me aftësi të kufizuar ka një imunitet më të ulët, dhe në këtë rast duhet një vëmendje më e madhe e institucioneve të vendit ndaj këtij grupi të personave me aftësi të kufizuar, po njëherët unë bëj thirrje që personat me aftësi të kufizuar të kenë vëmendjen e mjaftueshme, jo vetëm gjatë këtyre ditëve të pandemisë, mirë po çdo ditë të jetës së tyre, personat me aftësi të kufizuar duhet të kenë një vëmendje më të madhe dhe një mbështetje më të fuqishme nga institucionet e vendit. Zonja Sebahate, ju falenderoj shumë për kohën, për gjitha këto informacione dhe besoj dhe shpresoj që të kaloni sa më lehtë këtë situatë. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Zonja Dhurat, ju jeni psikologë, dëgjuat edhe disa nga rrëfimet e prindve që përballen në këtë kohë të pandemisë. Zonja Sebahate potencoi edhe faktin se këta fëmijë kanë potencial që të jenë më të prekur nga Covid19. Si psikologë, si këshilloni prindrit që t'i ruajnë fëmijët e tyre enkas në këtë situatë? Fëmijët me sindromën Down e përmendë edhe zonja Sebahate që ka një imunitet më të dobët dhe janë më të rrezikuar që të atakohen nga sëmundje ose viruse të ndryshme. Si t'i ruajmë ose si t'i mbrojmë këta që mos të infektohen me virusin e tanishëm, pra vlen këshillat e përgjithshme të cilat janë nxjerrë nga organizata botërore e shëndetësisë që qëndrojmë sa më shumë në shtëpi, ta mbrojmë familjen, t'i mbrojmë fëmijët e tanë, t'i mbrojmë prindërit tanë, duke mos u ekspozuar pra në ambiente të jashtme, të dalim vetëm kur të kemi nevoja të domosdoshme. Kjo pra na mundson që në përgjithësi të ruajmë shëndetin tonë, të përdorin pajisjet e nevojshme, nëse është e domosdoshme të dalin jashtë, pra maska, dorzat e tjerë. Pastrimi i duarve ndihmon shumë në parandalimin pra e kësaj pandemie. Ju i dha disa nga këshillat. Dhe për fond, sa e vështirë ose sa sfiduese do të jetë kthimi në normalitet? Kthimi në normalitet do të jetë një sfidë tjetër e cila do të ballafaqohen si prindërit e fëmijëve me zhvillim tipik, po ashtu edhe prindërit e fëmijëve me nevoja të veçanta. Pas një periudhe të gjatë qëndrimi në shtëpi, padyshim që ata kanë pas përkrahjen e vazhdueshme të prindërve, të nanës, të babës dhe të familjarëve të tjerë, kam pas kujdesin, kam pas ngrohtësinë familjare, kam pas gjanat që ata dëshirojnë t'i bëjnë, dihet që shtëpia ose ambienti shtëpiak dhe familja është një vend ku t'jep shumë siguri, edhe kjo pra fëmijëve ju ka dhënë siguri edhe ju ka dhënë ngrohtësinë që për cilën ata kanë nevojë dhe padyshim që rikthimi në aktivitetet e mëparshme do të ngjall mos them pa siguri, sepse fëmijët cilët kanë viju kopshtin ose terapin më herët, ata e dinë që ajo është një vend i sigurt, ajo është një vend ku ata marrin shërbime, çfarë do qofshin që ka nevojë. Mirë po, padyshim që të jetë një sfidë në vetvete ku fëmijët do të protestojnë, që të vazhdojnë qëndrimin në karantinë, po. Mirë po, me siguri që do të i kaluat shumë më lehtë, si sa kjo e qëndrimit të mbyllur në shtëpi. Zonja Dhurat, ju falenderoj për gjitha këto informacione, për gjitha këto këshilla në këtë kohë të pandemisë, sidomos për familjet që përballen me fëmijë me nevoja të veçanta, e në përgjithësi për gjithë opinionin. Faleminderit edhe juve për ftesën. Unë ju uroj të gjithëve shëndet, po ashtu edhe të gjithë personave që janë të prekur nga kjo pandemi, shërim sa më të shpejt dhe ta të kalojmë këtë krizë gjithë së bashku dhe t'i kthehemi normalitetit sa më parë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, duke u lënë programin në vazhdim të televizionit publik të Kosovës, ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.